Përse ndryshimi i udhëzimit në fjalë ka një rëndësi esenciale për faktin se eliminon procedurat e tej zgjaturat kalimit në menaxhim dhe shfrytëzim të pasurive të luajtshme, por po ashtu edhe atyre të paluajtshme, kur këtë pasuri e kërkon institucioni publik. Pra secili institucion publik që kërkon një pronë të luajtshme apo të paluajtshme që është në fazën e sekuestrimit, mund ta marrë atë në shfrytëzim me qira pa ekzekutim të procedurave që dërgojnë në zbatim të llojeve të ankondit publik. Këtë ndryshim është bërë edhe me qëllim që disa prona që janë në fazën e sekuestrimit dhe që gjenden në pika të një rëndësie të veçantë strategjike, të kalojnë në menaxhim dhe shfrytëzim të institucioneve të sigurisë, me synim të vetëm pra për rritjen e sigurisë shtetërore, territoriale dhe institucionale dhe rendit publik në atë pjesë të vendit. Bëhet fjalë në këtë rast për pronat e ish kryeterroristit Milan Radojčić. Pra këto prona që kanë qenë pra të ti, tashmë janë në menaxhim të Ministrisë së Drejtësisë. Ky projekt ligj synon të siguroj qasje drejt dhe të barabart në banim për të gjithë qytetarët tanë. Grupe që do të përfitojnë përfshin familjet me situatë ekonomike të vështirë, të papunët, të pastrehët, viktimat e dhunës në familje, viktimat e trafikimit të qenjeve njerëzore, të rejt, komunitetet jo shumic dhe grupe tjera të përsaktuara në projekt ligj. Zbatimi i këti ligji përfshin programin për banimin social, banimin e përbalueshëm për qiftet e reja, rindërtimin dhe renovimin e shtëpive për familjet në nevoj. Qëllimi i këti udhëzimi administrativ është përcaktimi i organizimit, funksionimit, bashkëpunimit, si dhe përcaktimi i roleve, detyrave dhe përgjegjësive për të gjitha institucionet edukativo arsimore, në edukimin për mbrojtjen e fëmijës në përputhje me legjislacionin në fuqi dhe standardet ndërkombëtare. Ky udhëzim garanton që të gjitha veprimet dhe vendimet që ndërmarrin institucionet edukative arsimore dhe aftësuese udhëhiqen nga parimet e Konventës për të drejtat e fëmijës.